Përshëndetje të gjithëve. Jemi në një moment shumë të rëndësishëm dhe shumë përcaktues për vijimin e situatës epidemiologjike. Nga vlerësimi i vazhdueshëm i të dhënave, konstatohen ende vatra aktive infeksioni në disa zona të vendit ku po punohet intensivisht nëpërmjet testimit dhe gjurmimit agresiv të kontakteve për të kufizuar përhapjen e COVID-19. Në këto momente është shumë e rëndësishëm për të gjithë qytetarët ruajtja e distancimit social si e vetmja armë që kemi për të kufizuar përhapjen e këtij infeksioni dhe po ashtu larja e duarve dhe kushtet higjieno-sanitare janë përcaktuese në këtë luftë me COVID-19. Strategjia e rihapjes e hartuar nga Komiteti Teknik parashikon disa faza të lehtësimit të ngadalt dhe të kujdesshëm të masave shtrënguese. Por për të gjitha këto faza, nëse duam që së bashku ta fitojmë betejën fazë për fazë, kërkohet bashkëpunimi juaj. Bashkëpunimi me secilin prej jush, me të gjithë qytetarët e të gjitha moshave, nga fëmijët tek të moshuarit, është vendimtar në mbajtjen nën kontroll të kurbës epidemike. Ja arritëm që falë rezistencës tuaj, të sheshonim kurbën epidemike, të mos kishim mbërgarkes në sistemin shëndetësor, të trajtonim çdo rast në kushtet optimale të shërbimit, por tashmë duhet të përgatitemi së bashku për normalitetin e ri. Si që kemi thonë, pas hapjes së zonave të para të gjelbërta dhe rritjes së kategorisë së bizneseve të cilat tashmë janë hapur, do të kemi një vlerësim dinamik si pas një periudhe dyavore i cili përpunohet dhe analizohet nga ekspertët e Komitetit Teknik, të cilët vlerësojnë edhe masat dhe impaktin e tyre në shëndetin e popullatës periodikisht. Në përputhje me ecurinë e kurbës epidemiologjike deri më tani dhe indikatorëve të sistemit shëndetësor bazuar në numrin e të shtruarve në spitale, pacientët të asistuar në shërbimin e reanimacionit, si dhe duke u bazuar në nivelet e riskut për disa zona, dhe nisur nga kjo analizë, kemi vendosur që nga data 4 maj të përfshihen si zona të gjelbërta, pra zona me risk të ulët të transmetimit të infeksionit COVID-19, bashkitë Tropojës, Rogozhinës, Peqinit, Belshit, Cërikut, Gramshit, Urës Vajgurore, Kuqov, Beratit, Policanit, Skreparit, Devollit, Pustecit, Malishit, Mallakastrës, Kolonjës, Vlorës dhe Selenicës. Këto zona të gjelbërta do të kenë të njëjtat rregulla të lëvizjes dhe fashave orare tashmë të përcaktuara në zonat e gjelbërta që janë dhe ato që ju tashmë i njihni. Nga data 4 maj, dita e hënë, do të lejohet shërbimi taksi në të gjithë territorin e vendit, duke zbatuar protokollin e sigurisë deri në 2 pasagjer anëtar të njëjtës familje për udhëtimet ndër qytetase. Duke filluar nga data 4 maj, persona që do të riadhesohen dhe që janë me banim në zonat e kuqe, do të vetë karantinohen në banesë me kushte strikte si dhe në një monitorim të rreptë. Ndërsa të riadhesuarit që banojnë në zonat jeshile, do të vijojnë karantinë në strukturat akomoduese të përcaktuara. Të dashur qytetar, që të vijojmë me hapat e tjerë të planit të rihapjes, kërkohet që të zbatoni rregullat e distancimit social dhe të gjithë rekomandimet sipas protokolleve të sigurisë. Nëse gjatë këtyre dy javëve do të vihet të re që kushtet dhe situata do të pësojnë ndryshime, për shkak të rihapjes do të duhet të rikthehemi në situatën e mbylljes të detyrueshme. Shëndeti i qytetarëve është i pari për ne, ndaj ne do të vijojmë të jemi të kujdesshëm në çdo vendim. Në planin ton të dy javëve që do të pasojnë, duke filluar nga data 11 maj e në vijim, planifikojmë të vijojmë me disa lehtësime masash. Por, duke zbatuar gjithmonë protokolle rigoroze sigurie për një grup tjetër biznesesh, siç janë parukerit, berber, dentist, dhe dyqanet në qendra tregtare. Nga java që nis, këto subjekte do të njihen me protokollet specifike të hartuara nga Instituti i Shëndetit Publik dhe do duhet që këto subjekte të marrin masa për organizimin e shërbimit në kushte të reja. Do të vijojnë të jenë të mbyllura baret, restorantet, kinemat, klubet e natës, palestrat dhe lojrat e fëmijëve. Po vlerësojmë të lehtësojmë lëvizjen e automjeteve pa autorizim brenda qarqeve dhe fashave orare nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 17:30. Në këtë rast, autorizimet do të vlejmë vetëm për lëvizjen nga njëri qark tek tjetri. Do të vlerësojmë gjithashtu vetë karantinimin në shtëpi të riadhesuarve edhe për banuesit në zonat e gjelbërta. Sa më sipër, do të formalizohen vetëm pas periudhës së nisur dyavore, e cila do të na tregojë efektet e lehtësimit të masave në fazën e parë. Në vijim të këtij draft plani,
dhe po e përsëris draft plan, pasi do të vlerësohet situata në dinamik, nëse të zona do të jenë të qëndrueshme, bazuar gjithashtu dhe në kriteret që kanë përcaktuar ekspertët në strategjinë e hapjes, nga 18 maj e në vijim, sipas disa hapave të mëtejshëm, do të vlerësojmë dhe hapjen e njësive të shërbimit, bare dhe restorante, vetëm për mjediset e hapura, sipas protokolleve të ruajtjes së distancës dhe kushteve higjeno-sanitare. Ky plan tentativ dhe përsëris është një plan tentativ, do të shërbejë njësive të shërbimit, bareve, restoranteve, për të përgatitur për organizimin e ri në kushtet e reja të sjelljes dhe të shërbimit që do të kërkohen. Sigurisht që edhe masat për shkelësit do t'jenë më të forta në mënyrë që të mos kemi asnjë cënim të shëndetit të publikut. Kufizimet në këtë plan do të vijojnë të jenë për aktivitetet sportive, kulturore dhe sociale, rrumbullimet me më shumë se 5 persona dhe të cilët do të vijojnë pra të konsiderohen me risk të lartë. Të dashur qytetar, finalizimi i këtij plani do të realizohet vetëm nëse ju do të zbatoni rregullat e distancimit social dhe ato të higjienës. E kuptojmë se ky normalitet i ri do të kërkojë vazhdimsi edhe një herë. Të dashur qytetar, finalizimi i këtij plani do të realizohet vetëm nëse ju do të zbatoni rregullat e distancimit social dhe ato të higjienës. E kuptojmë se ky normalitet i ri do të kërkojë në vazhdimsi rezistencë. Rezistencë për të përshtatur me kushtet e reja, me një sjellje të re të cilën duhet ta kultivojmë pa humbur kohë për të mirën e fëmijëve, të afërmve tan, për të mirën e të gjithëve ne. Nuk ka një formulë eksakte që ta aplikojmë dhe të kemi 100% siguri. Pa vaksinën, do duhet të jetojmë në këtë normalitet të ri me rregulla. Po çfarë kemi arritur deri më sot është falë një plani i cili ka rezultuar i suksesshëm. Ndaj edhe këto rezultate që kemi arritur deri më sot na lejojnë të planifikojmë për të ardhmen, por gjithmonë në mënyrë të kujdesshme, të mirëmenduar dhe të përgjegjshme. Jeta e çdo shqiptari është e çmuar, ndaj nuk duhet të lejojmë që të kemi humbje dhe kjo varet nga sjellja individuale e secilit prej nesh. Le të vijojmë rezistencën e përbashkët në këtë normalitet të ri, duke zbatuar rregullat e për ta përballuar edhe këtë fazë, edhe këtë moment të gjithë së bashku.